Ta që javë në fundit, Zoti Rama si që patë bërë një takim atje me pensionisë, me disa eksperti, ka hudhë ca fërime. Herë në fundit se e kuptoj që ajo që një talë e madha i 4.000 lekë, 5.000 lekë. Edhe pa që reagun keq njerëzit. Edhe, do me thënë, kjo për bëhet tema e ditës. Mirë bo, ato që hudhë Zoti Rama janë qikërima, nuk ka regullon gjë. Që në qofë se pensioni mesetar nga 190.000 lek, dhe bëhet 200.000 lek, 210.000 lek, po aty jemi, ku ishë. Ta që ne nuk dumë, jemi forë serios dhe nuk dumë të ashu, të premtojmë pensionistëve që ju të shi do mërni nga 500.000 lek pensione, nga prava tila cilat nuk mund bëhen dotë, Shqipëri. Por që pensioni, minimal mund mri 300.000 lek vjetër ose 300 euro që ta thjesojmë këtë putë, bëhet. Që dhe më thënë, dy pensionistë, burë e gru dhe ato më të varë fritë fare, di marë një 600.000 lek mujë, edhe kjo bëhet.